Prej më shumë se 3 orësh mbështetësit e Partisë Demokratike të udhëhequr nga kryedemokrati Sali Berisha dhe deputetë të djathtë protestuan në Tiranë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha mbërriti pak pas orës 18 në selinë blu i veshur sportiv. Pas një takimi rreth 40 minutash lideri nisi marshimin bashkë me protestuesit drejt kryeministrisë. Tubimi nuk nisi me fjalime, por me molotov drejt godinave. Pas kryeministrisë u sulmua me molotov Ministria e Brendshme e Infrastrukturës dhe selia e PS-së, ndërsa u dogj edhe një makinë policie. Ndërkohë policia e shtetit u kundërpërgjigj me autobotë me ujë dhe gaz lotsjellës për të ndarë turmën. 15 persona janë arrestuar dhe 9 të tjerë janë vënë nën hetim në gjendje të lirë pas protestës së organizuar nga Partia Demokratike. Policia ka nisur procedimin penal edhe për deputetin demokrat Klevis Balliu pas protestës që përshkallëzoi në tensione mbrëmjen e djeshme. Sipas autoriteteve, gjatë protestës u hollën molotov dhe fishekzjarre në drejtim të institucioneve, si Kryeministria, Ministria e Infrastrukturës dhe zona pranë Bankës së Shqipërisë ku ndodhet edhe selia e Partisë Socialiste. Nga përplasjet, 6 efektivë policie mbetën të lënduar dhe po marrin trajtim mjekësor në spital. Mes personave të shoqëruar nga policia ka pasur edhe të mitur, të cilët janë lënë të lirë pas procedurave. Ndërkohë, ambasada gjermane ka reaguar sot pas protestës së djeshme, në të cilën u shënuan episode dhune. Në një reagim zyrtar, ambasada gjermane dënon aktet e dhunës ndaj personave dhe objekteve dhe i cilëson ato të papranueshme.